po dëgjoj dikur që po thotë, s'kemi shtetë, zdim na me bo shtetë e palavra në gjashme. Pse atëherë kemi Ministri të Shëndetësisë që diti edhe mujti prej një sistemi gati të shkatrum totalisht, me shnosh njerëz prej pandemisë. E qysh pra pas kemi Ministri të Arsimit që diti edhe mujti prej një sistemi gati të shkatrum, me fillu mësimin distancë, me organizu në ko krizet hatoshme, një grup prej 200 personave mësusa, mësuse, stat tjetër që o nevojit me dalë dhe me i bo këto mësime dhe me i gjiru dhe me bodi qka për cilën jo në hargju e vjedh me miliona e miliona euro viteve të kalume. Edhe Arbe Vitia, edhe Hykmete Bajrami, na kanë tregu që kur dënë me punu halal, pa hile, mund është me punu edhe me parti tjera, edhe me këta mësus, edhe me këta prinder, edhe me këta mjek, me të gjithë, veç a dënë me punu. Kemi edhe politikanë që nëse nuk e kanë mbush gushën plot, po s'paku deri në gjyse kanë mbush gushën me pare, prandaj spitalet i kemi që shi kemi, prandaj shkollat i kemi që shi kemi, për çdo ditë po pëlqasin gypat e ushqyesave për shkak se në vend se mi qu pare në mirëmbajtje, i kanë mbush gushat e nipave e dajalarve. Ata u mshëllën nëpër villa, me pavje kadeti, po nxehen afër kaminave të shtrajt, po pinë venat shtrejta, se amarone ma e mirë se rasoj, po hajnë kalamari e dalamari se babe babë gjëshja u kanë hongër. E knej populli, asë një thes mil nuk e kanë, se duhet me i najtë gati fakturave, ratës kredis, qysh mos me i lonë fëmit unt, ka familje që përpas problemit madhor, qysh me i dalë në krye mujit, qysh mos me i lonë fëmit unt e dathun, qysh mos me umërdi prej të ftohtit, tash kanë bedë vetë, tu mos e ditë që shme umbrojt prej pandemisë.